إذ فعل الله سبحانه وتعالى: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. O prophet, thuaju grave tua, bijave tua dhe grave të besimtarve, që të mbulohen me gjilbabet, me atë mbulesën që mbështjell trupin, dhe të afrojnë atë të mbulojnë mirë me të kokën, e të afrojnë nga fytyra. Dhalika adna an yu'rafna. Kjo bën që ato të njihen dhe të mos ofendohen. Pra, Allahu subhanahu wa ta'ala i urdhëroi besimtarët që të mbulohen, të mbulojnë të gjithë trupin. Por argumente shariatit bëjnë për jashtim, domethënë të mbulohen, dhe argumente shariatit tregojnë që është fjala për të mbuluar trupin, por nuk përfshihet këtu në këtë urdhër detyra. Në këtë urdhër nuk përfshihet detyra. Kur zbriti ky ajet, gratë e kohës së profetit sallallahu alaihi wasallam u mbuluan më një herë pa e shtyrë zbatimin e këtij urdhri. Ato dolën në xhami me një qetësi të madhe. A thua se mbi kokat e tyre kishte sorra, edhe kishin mbulesa me të cilat ishin mbështjell. Wa alaihinna aksiyatun yalbasnaha. Kishin mbulesa me të cilat ishin mbështjell. Kështu kur zbriti urdhri për të mbuluar gratë besimtare të kohës së profetit sallallahu alaihi wasallam, më një herë u mbuluan. Kjo tregon se ato shpejtonin të zbatonin urdhrat e shariatit. Prandaj besimtarët dhe besimtaret duhet shpejtojnë të zbatojnë librin e Allahut, të zbatojnë ligjet e Kuranit, sepse ky libër ka zbritur që të punojmë me të. Dhe mirësitë e Kuranit arrihen kur njerëzit punojnë me të. Kjo ka qenë e veçanta e të parëve të këtij ummeti. Ata zbatonin urdhrat e Kuranit, largoheshin nga gjërat që i ndalon Allahu subhanahu wa taala në librin e tij. Ecin në rrugën e të dërguarit të tij Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Kush zbaton fjalën e Allahut dhe ecën rrugën e të dërguarit të tij Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, Allahu lartësuar do t'i bëjë jetën të lumtur. E kush largohet nga fjala e Allahut dhe nga rruga e profetit sallallahu alaihi wasallam, do të bëjë jetë të vështirë, të mundimshme. Ka thënë Allahu i lartësuar në Kur'an: "Faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wa la yashqa." Kush ndjek udhëzimin tim nuk devion dhe as nuk do të bëjë jetë të vështirë, të mjerueshme. "Wa man a'rada 'an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka." Ndërsa ai që ja kthen shpinën këshillës time, largohet nga ligjet e Kuranit, nga rruga e profetit sallallahu alaihi wasallam, ai do të bëjë jetë të vështirë, të mundimshme, s'do ketë jetë mirë. E privon Allahu subhanahu wa taala nga jeta e mirë. Prandaj duhet që ti përvishemi zbatimit të Kuranit, sepse është udhërfyes për ne, ka zbritur që ne të punojmë me ne, dhe Allahu i lartësuar ka premtuar jetë mirë për ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, për ata që ndjekin këshillën e tij. Dhe nga ana tjetër, Allahu i lartësuar ka paralajmëruar për jetë të mundimshme, të vështirë, të mjerueshme, ata njerëz që nuk zbatojnë mësimet e Kuranit, që nuk zbatojnë ligjet e Kuranit, që nuk punojnë me këtë dritë që e zbriti Allahu subhanahu wa taala. Kjo në këtë botë, nëse në ahiret, dënimi për ata që largohen nga Kurani dhe rruga e profetit sallallahu alaihi wasallam është më i rëndë, është dënimi i zjarrit në xhehenemit. Dhe fitoria për ata njerëz që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, që punojnë me librin e Allahut dhe rrugën e dhe ecin rrugën e profetit sallallahu alaihi wasallam, pra fitoria e tyre është shumë më e madhe. Sa ata do të hyjnë në xhenet, ku janë të gjitha mirësitë. Gjendja e muslimanëve do ndryshojnë atëherë kur të kthehen tek libri i Allahut. Punojnë me librin e Allahut subhanahu wa taala. Dhe gjendja e njeriu ndryshon kur ai kthehet tek libri i Allahut. Kur ai ecën në rrugën e profetit sallallahu alaihi wasallam, njeriu ka mirësi kur punon me librin e Allahut dhe sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa kur nuk punon me to, ai nuk ka mirësi. Elus Allahu subhanahu wa ta'ala që të na e lehtësoj dhe të na e bëj mbar që të ecim në rrugën e Kur'anit dhe të sunetit. Dhe të jemi për atyre që punojnë me fjalën e Allahut.
dhe sunetën e profetit sallallahu alaihi wasallam. Ajo prej atyre që dëgjojnë, po nuk punojnë. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad.